Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë se gjatë ditës së entë njësi të specializuara të ushtrisë së Serbisë janë vrejtur vetëm disa metra larg kufirit me Kosovën afërsi të fshatit Banjë të Zubin Potokut. Ndonse njofton se po i vëzhgon me kujdes lëvizjet, kryeministri Kurti thotë se ky afrim i automjeteve të tyre ushtarake serbe nuk është normal. Ditë më parë presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić kërcënoi publikisht Kosovën duke thënë se Serbia do të pres momentet më të mira të mundshme dhe do të shfrytëzojë mundësinë për të vepruar. Ka shkruar Kurti. Jemi të vetëdijshëm se forcat armatosura të Serbisë janë duke realizuar stërvitje të rregullta dhe ato janë duke i përdorur si pretekst për të shkaktuar provokime të qëllimshme në afërsi të kufirit me Kosovën, ka përfunduar Kurti.